vuani nga sëmundje që kërkojnë terapi ditore me ilaçe të ndryshme? Ndiheni të lodhur dhe nuk mund të përqendroheni ose keni probleme me yndyrnat, hormonet apo peshën? Nëse çdo ditë merrni ilaçe, konsumoni ushqim të shpejtë dhe të përpunuar ose alkol, apo jeni mbi peshë, atëherë ju pa vedije e rëndoni dhe dëmtoni mëlçinë. Obeziteti është faktori më i madh i rrezikut për dhjamosjen e mëlçisë, një gjendje që prek më shumë se 1/3 e popullatës së rritur mbi moshën 20 vjeç në të gjithë botën. Funksioni i dëmtuar dhe dhjamosja e mëlçisë ngadalson tërë metabolizmin, çon në shtim të yndyrnave dhe peshës. Gjithashtu, mund të rezultojë në diabet ose sëmundje kardiovaskulare dhe nëse nuk trajtohet, mund të jetë fatale. Përshëndetje. Un jam Julian Deda. Më pëlqen ta shijoj jetën dhe ushqimin. Por kjo përfshin konsumin e shpeshtë të kalorive dhe ushqimeve të shpejta plot yndyrë dhe sheqera. Edhe alkoolin nganjëherë. Ashtu si shumica të rinjve, nuk isha në dieni që kjo ushqyerje, së bashku me toksinat, ndotjen e mjedisit dhe ajrit, lën mbresa të mëdha në mëlçi. Pastaj fillon ndihesh gjithnjë më i lodhur dhe të kesh mungesë energjie. Metabolizmi ngadalsohet, madje edhe yndyrnat rriten. Unë ju rekomandoj të provoni Hepatol Forte dhe pastaj ju do të shikoni që do ndiheni mirë, me shumë energji dhe metabolizëm të përmirësuar, ndërsa yndyrnat përsëri do t'ju rikthehen në normalitet. Hepatol Forte është mënyra më e mirë, e sigurt dhe natyrale për eliminimin e toksinave nga trupi juaj dhe pastrimin efektiv të mëlçisë dhe gjakut. Ajo që do të bëj për ju është heqja e yndyrës dhe pastrimi i mëlçisë nga të gjitha toksinat. Të rregulloj metabolizmin në përgjithësi dhe do t'ju rikthej energjinë tuaj. Dëshirat për ushqime të shpejta dhe të ndyrta me kalorijet së bashku me alkoolin që gjatë viteve kanë çuar në mëlçitë dhe amosit, derisa testet e gjakut kanë treguar që po çojnë deri në dëmtimin e funksionimit të tij, me rekomandimin produkt bimor mbi bazat natyrale të mbështetura dhe mbrojtëm, për të mbrojtë mëlçinë dhe funksionin e saj, falë, me rekomendon në Hepatol Forte, vetëm për disa javë shpëtova nga shqetësimin dhe stomak. Me vitesh, kam pasur probleme me mëlçinë e dhjamosur, që filluan të ndikojnë në shëndetin tim të përgjithshëm, ndjehesha vazhdimisht i lodhur, nuk kisha forcë, gjëja me keqe ishte se dhe sëmundjet e tjera kronike filluan të shfaqen. Por pas përdorimit të kapsulave Hepatol Forte, kam një përmirësim të madh në shëndetin tim, forca dhe energjia ime janë kthyer dhe ndihem shumë mirë. Hepatol Forte është kombinimi i vetëm i disponueshëm në treg, i cili përfshin 4 përbërës aktiv të cilët në mënyrë të provuar mbrojnë mëlçin nga dëmtimet e shkaktuar nga toksinat edhe e ndihmojnë atë në punën e saj për eliminimin e plot dhe në kohë të materjeve të dëmshme nga gjaku dhe trupi juaj. Studimet shkencore tregojnë se përdorimi i këtyre ekstrakteve bimore përmirësojnë funksionin e mëlçisë për më shumë se 50%. Veprimi i tij hepatoprotektiv në mbrojtjen e mëlçisë, mbajtjen e enzimave dhe zvoglimin e dhjamit jep rezultate të mahnitshme për vetëm disa muaj. Si rezultat i jetës moderne, ndotjes së lartë dhe ushqimit të dobët, një pjesë e madhe e popullsisë dhe një përqindje e madhe e të rinjve vuajnë nga steatoza ose steatohepatiti. Steatoza ose mëlçia e dhjamosur dhe e dëmtuar që lihet e patrajtuar për një kohë të gjatë çon në ciroz, një sëmundje serioze që shkakton shkatërrim të plot dhe të parikthyeshëm të mëlçisë dhe mund të ketë pasoja tragjike. Prandaj është e rëndësishme të bëjmë kujdes të rregullt në kohë të mëlçisë dhe pastrimit të trupit nga toksinat. Ekstraktet e gjimbaçit të qumshtit, silimarina, artiçokës, lecitinës dhe acidi glukuronik japin një kontribut të rëndësishëm në mbrojtjen dhe përmirësimin e funksionit të mëlçisë, në eliminimin efektiv të toksinave nga trupi dhe në rregullimin e yndyrnave. Pra siç u thash, përdorni Hepatol Forte. Është mënyra më e mirë, më e sigurt dhe më natyrale për eliminimin e toksinave nga trupi juaj dhe për pastrimin e mëlçisë dhe gjakut. Siç më ka ndihmuar mua, do t'ju ndihmoj edhe ju në pastrimin e mëlçisë dhe në kthimin e energjive. Telefononi tani dhe porosisni Hepatol Forte me një çmim promocional prej 2490 lekë për një paketim. Nëse porosisni 2 paketime Hepatol Forte, ne do t'ju japim edhe një tjetër falas dhe kompleti prej 2+1 paketave Hepatol Forte do të jetë juaj për vetëm 4990 lekë. Dërgesa deri në adresën tuaj është falas.